jo vetëm nuk do të jetë më shkenca arbitrologjike, po edhe nuk do të ketë njerëz që ta bëjnë shkencën arbitrologjike. Nëse projekt vendimi për mbylljen e veprimtarisë së Akademisë së Studimeve Arbitrologjike dhe riorganizim të njësive të saj pranë Akademisë së Shkencave miratohet nga Këshilli i Ministrave, pritet që asetet e studiues së saj të transferohen deri në dhjetor. Ne për çdo vit kemi mbi 50-60 monografi të punëve shkencor dhe 7 deri në 8 revista periodike. Mos harroni se kemi mbi 60 disa projekte ndërkombëtare, cilat natyrisht do ndërpriten. Kemi 32 kërkime arkeologjike me bashkëpunim me huaj, cilat natyrisht do të ndërpriten. Një mbledhje qeverie që burime tregojnë se do të mbahet këtë javë, mund të jap verdiktin final. Atje thuhet qartazi që do krijohet njësi kërkimore, shtu që i bie që gjithë institutet e akademisë aktuale së studimeve arbitrologjike përfundimisht të shkrihen në Republikën e Shqipërisë. Sipas përfaqësuesve të ASAS, nuk ka pasur komunikim për shkrirjen as me Akademinë e Shkencave dhe as me Ministrinë. Nga ana tjetër, kryetari i Akademisë së Shkencave Skënder Gjinushi, në një komunikim për Report Televizion, thotë se së paku 17 punonjës të ASAS, gjithashtu pjesë e asamblesë të Akademisë së Shkencave, kanë asistuar në konsultime. Sepse nuk kemi asnjë komunikim, nuk kemi qenë as pjesë e këtij projekti, as në dëgjes, asnjë dëgjes nuk ka pasur për këtë projekt shkrirje. Ndërkohë Senati i ASAS rikonfirmon kontestimin për shkrirjen. Kemi shprehur disa herë me vendim unanim Senati, mos dakordsin ton. Sipas tyre, neni 29 i ligjit 80, që ju jep kompetencat për ta propozuar mbylljen e ASAS, apo së paku për të qenë të lajmëruar një muaj më parë nga Ministria e Arsimit, nuk është zbatuar. Shkel ligjin e arsimit lart në të gjitha pikat e tij, shkel jo vetëm kaq, por dhe statutin e Akademisë së Studimeve Arbitrologjike, që ky statut është miratuar me vendim të ministres së kohës, zonjës Lina Nikola. Ndonë se lëvizjet e fundit të Ministrisë së Arsimit dhe Sporteve kanë qenë paralajmëruese. Ne këtu na ka ardhur një kontroll për vlerësimin e kushteve të ligjshmërisë, ka sjellë një raport shumë të dobët dhe krejtësisht tendencios me pseudogjetje në këtë institucion. Ky është relacioni shoqërues i projekt vendimi siguruar nga Report Televizion. Kemi dërguar 47 faqe përgjigje ku argumentonim sakt pse këto gjetje nuk ishin gjetje. Kemi pritur reagim nga Ministria e Arsimit, na është kthyer vetëm të premten pas dite, pas orarit punës, na ka ardhur me mail versioni përfundimtar i këtij draft raporti që është ndruar raport, i firmosur nga antar të grupit dhe Ministri i Arsimit, pra i Ministrisë së Arsimit, në të cilin sugjerohet mbyllja e këtij institucioni. E shikon si bashkim dhe pjesë të reformës së akademisë, kalimin e njësive kërkimore të ASAS në Akademinë e Shkencave Skënder Gjinushi. Sipas tij, nuk do të ketë reduktim të 100 punonjësve shkencor, e madje premton zgjerim të njësive dhe shtim të studiuesve. Njësitë kërkimore në ligjin e Akademisë së Shkencave janë të përkohshme, me afat të shkurtër ose me afat të gjatë, maksimumi 2 vjeçare, dhe janë të përbëra nga nukle të vogla 3 deri në 5 studios. Senati i ASAS shprehet se ligji i Akademisë së Shkencave nuk lejon punësimin apo vijëmsinë e karrierës së studiuesve të saj. Gjinushi pretendon të kundërtën përmes ligjit aktual dhe një ligji të ri në proces. Nëse ka pretendime që ligji i Akademisë së Shkencave do ndryshojë, llafe tavoline. Nëse ka pretendime, atëherë le ta ndryshojmë këtë ligj dhe flasim për rastin pasi të ndryshuar ligji, nëse ky ligj do ndryshohet. Sot për sot jemi në kushte të plota pa ligjshmërie. Akademia e Studimeve Arbitrologjike është riorganizuar si institucion kërkimor shkencor në vitin 2008 dhe ka statusin e një qendre ndër-universitare.